Me rastin e fillimit të muajit të shenjtë Ramazanit përmes bashkisë islame tashmë janë përgatitur pakut ushqimore për të begatuar sofrat e besimtarve në këtë muaj të shenjtë. Ramadan Uka nga shoqata Hasene Meselin e Gjermani për mikrofonin tonë shpjegon se, si çdo vjet, shoqata Hasene Meselin e Gjermani, si çdo vit tjetër, po kështu edhe këtë vit, bën organizimin e pakuve ushqimore ku bashkë me bashkinë islame të Prizrenit për shkak të gjendjes sociale do të ndihmojnë familjet e nevojtarëve dhe dëshmorëve bashkë me këshillin e bashkisë islame të cilët bëjnë vetë logjistikën ka potencuar Ramadan Uka. Si çdo vjet, organizata Hasene Meselin e Gjermani, aktivitetet e saj e cila ka në vendet të ndryshme të botës, prandaj edhe tek ne në Kosovë, këte vit, si kurse viteve të kaluara, bën organizimin e shpërndarjeve të pakos, në bashkëpunim me Këshillin e Bashkisë Islame të Prizrenit, që partner ka, dhe këte vit, për shkak të gjendjes që po është prezente në vendin ton, dhe gjendja sociale të them e vështirë, prandaj edhe në këtë vit do të bëhet shpërndarja e tyre për familjet e skamnorve, për familjet e dëshmorve, këto paku do të shpërndahet për nevojtarët, dhe në bashkëpunim sikur që thash me Këshillin e Bashkisë Islame të Prizrenit, ku edhe Bashkia Islame e Prizrenit anën teknike, logjistikën, do të thotë bën organizimin e saj. Qëllimi i është që këto pako donatorë të cilët kanë kontribuar në të drejtim të shkojnë familjeve të nevojtarve dhe këte muaj të bekuar të Ramazanit familjet të ndjejnë knatësin me ndihmat që u bëhet atyre. Këto pako shkojnë për familjet e nevojtare dhe ky muaj i Ramazanit do të ndihmojnë, ka theksuar ai, derisa për organizimin që po bën kryesia e Bashkisë Islame në Prizren ka folur dhe zyrtari për informim i Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren Faruk Ukallo. Si çdo vit edhe këtë vit Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren brenda mundësive të veta është mjemi munduar në formë më të mirë, në mënyrë më të mirë që të organizohemi për ardhen e këtij muaji të bereqetshëm, muajit Ramazanit. Fillimisht nata e parë e teravis do të falet pra të dielën, në teravia parë gjë risi e cilës në këtë vit është ku namazit teravis në qytetin e Prizrenit si vjet do të falet edhe në ambientet e hapura në xhamin e namazgjas ku e kemi afër stacionit. Pra gjithë ata që kanë dëshirë të falen frest në një ambient të hapur, atë namazin e teravis mund të bëjnë pra namazin në xhamin e namazgjas. Përveç kësaj, si Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren brenda mundësive tona, me bashkëpunëtorët tonë të mbrendshëm dhe të jashtëm, jashtë Kosovës dhe brenda Kosovës, jemi munduar edhe këtë vit që të bëjmë organizimin për shpërndarjen e ndihmave në pako ushqimore për gjithë nevojtarët e qytetit Prizrenit dhe fshatrave përreth. Dhe si vjet me donatorët tonë, të cilat do të vazhdim të shpërndajmë ndihmat, do të jenë nga dita e parë e muajit Ramazanit me shpresë që ato do të vazhdojnë deri në fund të muajit Ramazanit deri për Bajram dhe gjithmonë sipas donatorëve ato prurjet e tyre që i binë dhe bashkërisht do të shpërndajmë pra këto ndihmë. Gjithashtu si Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren kemi organizuar disa tribuna që do të mbahen gjatë muajit Ramazanit, tribuna të cilat do të jenë freski për xhamatin ton me hoxhallar nga qyteti jon, por edhe nga jashtë qytetit, nga Shqipëria, madje edhe nga diaspora. Do të kemi hoxhallar të nderuar që do të vinë, do të na ligjërojnë gjë që do të njoftojmë xhamatin pra me radhë në kohën e caktuar. Gjithashtu sonte e premte pra kemi nderin që si Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren, së bashku me Dianetin e Republikës Turqisë, kemi organizuar edhe një tribun që është para përgatitje për Ramazan me hoxhallarë të nderuar nga Turqia, miftiu Konjes, disa profesor nga Turqia, që inshallah shpresojmë me fjalët e tyre do të përgatisim edhe neve vetët tona për ardhen e këtij muajit Ramazanit. Ndihmat në këtë muaj të shenjtë padyshim se kanë rëndësi të madhe për familjet që gjejnë, kanë natyrisht një gjendje të rëndë ekonomike që së paku në këtë muaj të shenjtë edhe iftarët e tyre të kenë një sofër sa më të begatë.